Pas duke gjenit një smësimi agjer antikanabis në kurve leshtet e Pelenës, një prej bastioneve kryesore dhe kultivimit të drogës në vend. Prej orës 7 mëngjesit 100 forca policore ku përfshihen efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, kanë nisur zgjësimin e parcelave të drogës të evidentuara nga fotografimet ajrore. Gjatë orëve të para të aksionit deri në mesditë janë zgjësuar me djegje 5588 rrënjë kanabis sativa të shpërndara në 10 parcela. Paralelisht me zgjësimin, oficerë të policisë gjyqësore kanë marrë mostra nga parcelat dhe prova të tjera materiale për të kryer hetime të mëtejshme dhe identifikimin e kultivuesve. Operacioni Koduar Kreshta zhvillohet në zonat e thella malore dhe ato pyjore. Deri në këto momente nuk janë regjistruar incidente, ndërsa nuk raportohet për arrestime në radhë të kultivuesve të drogës. Sipas policisë, aksioni do të vijojë deri në zgjësimin e plotë të parcelave të evidentuara. Sipas të dhënave zyrtare, në periudhën mars-gusht, në rrethin e Tepelenës janë zgjësuar nga uniformat blu më tepër se 40,000 bim narkotike.